të përjetimeve në një jetë praktike, në një jetë me hapsina të pastërta e të gjelbërta. Kjo është arsyeja pse unë jam këtu. Roma mendon se në Prishtinë nuk është se mungon menaxhimi i problemeve. Akoma më keq, vetë menaxhimi është problem. Prandaj, pothuajse pa kuptueshëm, krijohet një domino efekt, ku përsëritet i njëjti gabim, në të njëjtën formë, dhe askush s'mund të bëjë gjë, sepse janë vetë brenda gabimit. Kjo edhe është arsyeja, beson Roma, që duhet të dikush si ai, mjaftueshëm brenda për ta njohur lojën, dhe po aq jashtë sa për ta prishur efektin e saj. Arë 97% të njerëzve, të personave që shkojnë me pa mjeku në qendër mjekësore familjare dhe masanej mjekët i dërgojnë të specialistat, 97% janë të panevojshme, dhe thonë janë humbje kohe. Edhe kështu kësisoj, kemi krijuar prap një kaos edhe në shëndetësi, një stres i madh edhe në mjekët tonë, në administrimin e procesit, në qendrat mjekësore, në QKUK, të njëjtën kohë normal edhe në komunikacion, se gjithë këta njerëz dalin edhe udhëtojnë me diçka. Më thonë, e sheh prej perspektivave të ndryshme se si fillon kjo me u pa problematika e vërtet. Në vitin 2018, Komuna e Prishtinës zinte ndër vendet e para në botë për ajër të ndotur. Pashmangshëm përbën një nga prioritetet e para të Romës. Natyra të vjen të bëhet pjesë e qendrës tonë, qendrë urbane, kështu që në trunin tonë të fillojmë të hekim atë betonin dhe të kthejmë gjelbrimin. Roma është si përparësi të ti në raport me kandidatët e tjerë, edhe zhytjen në kulturat e shumë vendeve, derisa jeton të në Angli, Amerikë e Australi. Dhe eksperienca ime e në botën jashtë, si në Britanië, në Amerikë, në Australi, e masane me projekte të ndryshme në për Afrikë, në për vendet të ndryshme të botës, më bënë edhe më të fuqishëm, më thonë edhe shohë edhe më mirë atë ndoshta formën e problemit. Se kur jemi brenda, ndoshta e kapë krejt problemin, problematikën, mirë po prej jashtë, kur e ke këtë perspektive nga jashtë, atëherë me të vërtet e sheh se sa e madhe, se sa e vogël është, edhe se si mundesh me ju kapë edhe me shtjellu atë problematikë në njërën më të mirë, më të thjeshtë edhe më të shpejtë. Në më thonë, dvynë dyjat. Katër shtyllat kryesore të çdo projekti arkitektonik janë pjesët thelbësore të cilat sigurojnë ngritjen e tij. Për përparimin, kjo analogji manifestohet edhe në familjen e tij, gruan Kristalin dhe tre fëmijët e tyre. Kush unë jam? Dhe në Prishtina definon kush është përparim Roma. Prishtina definon prej nga vjen përparim Roma, ku kalin. Prishtina definon për shembull të ardhmen Ara, vajza ime, ose Tigri, ose Broni. Thojmë po, baba ka lindë në Prishtinë. Baba vjen prej një qyteti me karakter unik në botë që ta jep një përjetim fenomenal, një emocion që ndoshta mundemi me quajë emocioni Prishtina, që t'i qojmë kimet përpjet. Kjo është arsyeja pse unë e du Prishtinën, pse e shoh një potencial madhor, e du qytetarin e Prishtinës se në rinin tonë, në njerëz tonë, shoh njerëz të mirë, njerëz me mendime të mira, me pozitivitet. Aftësia më e rëndësishme që një projektues duhet të zhvilloj është të qenit i orientuar drejt procesit, jo i drejtuar nga produkti. Është aftësia më e rëndësishme dhe më e vështirë për një projektues. Kjo garë nuk është sprint, është maraton, dhe përparim Roma po shijon çdo hap të saj.